Këngëtarja e mirënjohur spanjolle Alba Bioque i rikthehej sërish magjisë që të fal publiku korçar. Së bashku me një bandë të mrekullueshme, kanë performuar në skenën e teatrit Andonza Koçajupi, duke sjellë shpirtin spanjoll në Korçë. Është hera ime 4 që vi në Korçë me kënaqësi që më ftojnë. Më pëlqen publiku, mënyra se si reagojnë, pasi kjo do të thotë që muzika spanjolle këtu pëlqehet. Jam shumë mirënjohëse. Ne interpretuam disa këngë që janë pjesë e një projekti dhe secila prej tyre përshkruan një udhëtim në pjesët e flamenkos, ato më karakteristiket. Pra secila nga këto këngë tregon një histori. Publiku korçar është i mrekullueshëm. U thash edhe shokëve të mi kur më pyesnin se si është publiku në Shqipëri, e u përgjigjesha, do e shihni, është si publiku spanjoll, sepse kuptohet që kjo muzikë u pëlqen dhe na përcjellin ngrohtësi gjatë interpretimit. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Ata kënduan bashkë me ne sot dhe u ndjem shumë të respektuar. Alba Bioque është jo vetëm këngëtare, por dhe kompozitore dhe mjeshtre kori. Ajo ka lëvruar flamenkon, muzikën moderne, jazzin dhe muzikën tradicionale. Interpretimet e saj gjithmonë mirëpriten nga publiku ardashës, ndërkohë që interpreton dhe në shfaqjet e magjishme të cirkut të diellit.